jemi të bindur që në 25 qershor shumë gjëra do ndryshojnë në Shqipëri. Jemi të bindur sepse duhet ndryshojnë. Nuk mund të qëndrojnë më kështu. Nuk mund të qëndrojë që Shqipëria sot të shpallet në vendin e dytë në botë për dëshirën e popullsisë për të praktikuar vendin. Mjafton vetëm kjo për të kuptuar problemet mëdha ka Shqipëria dhe sa pak optimizëm dhe shpresë transmeton kjo qeveri të shqiptarët. Se në fund e ajo që transmeton shpresën, optimizmin e një popull, është qeveria. Ajo mban përgjegjësinë, ajo është përgjegjësi për pranimin e thellë, për papunësinë, për problemet e mëdha të shëndetësisë, të arsimit, të bujqësisë, të mbretërisë, edhe për subvencionet në bujqësi që jepen të përcaktuara sipas përkatësisë politike. Ne mendojmë dhe gjykojmë që ka ardhur momenti për të ndryshuar dhe për dalë me alternativë të re, e cila do ketë në thellë të saj qytetarët. Por ama të shkosh nëpër fshatra, të ulesh ushqimin e sot, dhe kur dikush ngrihet dhe kritikon, bën një vërejtje, ti fillon bën sa tregon sa parsareta banale. Pa dyshim ajo pasaj nuk ti shpresë se do zhvillohet ky vend, prandaj njerëzit duan të ikin. Se duan të shpëtojnë edhe nga varfëria, edhe nga arroganca, edhe nga përçmimi që i bëhet. Ju jeni një zonë e cila keni marrëdhënie të ngushta me vendin Kinë, Greqinë. Shumë nga ju punojnë në Greqi. Greqia është vend antar i NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Është një vend me cilin kemi pas marrëdhënie të mira dhe detyrimisht do kemi edhe më të mira ndaftën. Por fatkeqësisht këto 4 vjet një politik aventureske, një politik absolutisht jashtë realitetit, ka bërë që marrëdhënjet tona me Greqinë janë në pikën më të keqe të mundshme në këto vite demokracie. Gjë cila pa dyshim ndjehet edhe mbi qytetarë shqiptarë, se mos me ata që punojnë në Greqi, që jetojnë në Greqi, primet nga investimet në drejt Shqipërisë, territori shqiptar, dhe shkëmbimeve me këtë vend antar të Bashkimit Evropian. Ne zotohemi se do të kthejmë Shqipërinë në qendrën e stabilitetit të rajonit përsëri, duke pas marrëdhënie shumë të ngushta me fqinjët, duke tërhequr në këtë mënyrë investimet të Shqipërisë, që e kombinuar kjo politikë me takset e ulta, e cilë që ose kishim 10% takse deri në 2013, në do avim 9% sot, bas 25 qershorit. Do bëjmë vendin me takse më të ulta.